Ashtë e janë sukses. Këra malë jenë se më i kësaj bote. Po, letë revulla, sukses e mbi të gjitha, për dëngë. Po, po. Lull, është mirë mja borë rafsh vetit, sepse jetë akon pjatë gunda për para. Po, në gjithmonë ja ku rafsh vetit, dhe mone, fjollë të mija, gjithmonë kam posë vlerë. Kështu që, sa dush më në shmo me ullë fjollë të mija, po s'kanë vlerë. Po, më vje keqë, abdi tash. Kërkoj më palje Lullit se po ja ullim pjallë. Lull, të dojmë në emision, për duesh me najtort. A pi kërkoni palje, ka i dorës zgatje kështu? A s'ka shansë me ndohë, për e meje s'ka shansë. S'ka shansë? Absolutisht. Pse? E ka djekë gjdo lej pike, që tush kam pas respekt për ta, kam hangë e kam pime ta. Pa? Pa e ka djekë gjdo lej pike shansi, që unë me pas sa do pak respekt për ta. Ti pak dush me pas respekt arsyja që unë jam iniciatorit që ti e qëto në emision. Jo, nuk është të vërtit. Unë i kam krejt biseda dhe njeri. Ti ke dalë të thonë edhe në përshëtorit që unë e kam fukë të jonë në emision. Jo, është të vërtit. Ti e konë thjesht postiri jem. Unë e konë postiri jem. Ma ke po që shkonë si me orësë në emision. Unë e konë thonë po me fune me Valonin. Edhe besoj që nashta fjollën te me akseptom Valonin. Po, no, Berat... Këta të dy që arrejnë vitit moshkë me karakter të lartë. Unë i kam shukë të dy, do me thonë, e kolega, mi me thonë, dhe bashkonkurent dhe që ka dush. Po, ma burë është ajë që i folë, edhe që dashurën, pa e morë vesh kërkush, se sa ju që i pojluni që si rulli jelë në kështu se në teke purit mi u poni e sërë bashkën e kome kënë që ajë pori që u pështu të dyve. Oke. Kështu që zgatjan e dorën, lani këtë sena. Në qëfë se isha ku nga bim, une para publikit isha quja kësha unë dorën. Po kërë nga bim ty edhe me thonë që se aja dorën. Jo, unë së qona. Jo, jo, o, Aldorado, ollo. Berat, nuk qona të një, në të shpash, Berat. O, një shpjegoj, zgatjan e dorën të një shpjegoj, e vendos publiku se cili ka të drejtë. Po jo, po Abdyr. Rion. Zinja, mbrojën pajtu e këta. Rion.